më 29 nëntorë të vitit 2023 në fshatin Bërnic të Prishtinës, derisa po udhtonin me vetur me dy fëmijët dhe bashkëshorten, Liridona Ademaj u vra me armë zjarri në një rast që bashkëshorti i saj e raportoi si grabitje. Nga hetimet e institucioneve pak ditë pas vrasjes si i dyshuar, u arrestua pikrisht bashkëshorti Naim Murseli si porositës i vrasjes. Nën pranga rane dhe granit plava që dyshohet se është atentatori dhe kushtrim kokalla që kishtë ndymua në organizimin e inskenimit të grabitjes. E më 9 të vitit të shkuar është arrestuar edhe të pik dë, si shitës i armës me të cilën u krye vrasja. Në përvjetorin e vrasjes, Liridona Ademajn e kam përkujtuar familjarët e saj. Do të kujtojmë gjithmonë me mall si një motër e mrekullueshme, një vajzë e bukur, një nën fantastike e një grua e fortë, të morën nga ne në moshën më të mirë e në mënyrën më dinake, ka shkruar vllai i saj Leonard Ademaj. Një vit pas, Prokuroria Themelore e Prishtinës nuk ka ngritur akt akuzë për rastin e vrasjes së Liridona Ademajt. E thonë që rasti po vazhdon të hetohet. Ju njoftojmë se çështja penale të cilës i referoheni është akoma në fazën e hetimeve nga ana e prokurorit të çështjes dhe pasi që hetimet lidhur me këtë çështje janë në vazhdim e sipër, nuk është e mundur të ofrohen më shumë informata lidhur me këtë rast, thuhet në një përgjigje të prokurorisë. Nga rjeti grave të Kosovës kërkojnë efikasitet në vënjen e drejtësisë për Liridona Ademajn. Ne inkurajojmë prokurorin që sa më parë ta nisë akt akuzën dhe të filloj sa më shpejt gjykimi i këtij rasti, sepse çdo vonesë është vonesë në prurjen e drejtësisë, është vonesë, është mëkat për familjarët e të ndjerës. Sipas hetimeve, Naim Murseli dyshohet se i ka premtuar granit plavës 30.000 euro për të vrarë Liridona Ademajn, e për këtë i kishte siguruar edhe armën. Në vendimin për caktimin e masës së sigurisë, Gjykata Themelore e Prishtinës kishte dhënë detaje për inskenimin e grabitjes dhe vrasjen e Liridona Ademajt. Naim Murseli, granit plava dhe kushtrim kokalla ndodhen në masën e paraburgimit që nga arrestimi i tyre dhe është e vlefshme deri më 24 dhjetor 2024. Murseli mbahet në ndyshimet për veprën penale vrasje e rënd në bashkryerje. Granit Plava si i dyshuar për veprat penale të vrasjes së rënd dhe mbajtje në pronësi apo kontroll të paautorizuar të armëve dhe kushtrim kokalla që është edhe nipi i Murselit mbahet në paraburgim për veprën penale, marrëveshje për të kryer veprën penale të vrasjes së rënd. Për Top Channel, Leonita Bajrami, Prishtinë.